Ja nuk kam sugjeruar dhe personave që kanë pa, të tjerë, të cilët kanë pas një situatë të ngjashme apo të parafërt kundrejt SPAK-ut. Ama kjo kurse si nuk mundet, dhe e kundërta e kësaj, nuk mundet të jetë një mbështetje a priori pa kushte ndaj SPAK-ut. Po, SPAK-un e mbështet edhe unë që jam skeptik ndaj veprimeve të caktuara. Ama nuk mund të më thuash dot që SPAK-u sot është në vijën e duhur. Jo, është i sakatuar gjithandej. Nuk më gjen dot një person të arrestuar në detyrë. Me përjashtim të Safet Gjicit, që historia është pak banale, nuk më gjen dot një zyrtar të Diramës të arrestuar në detyrë. Nëse kryetari Bashkisë së Lushnjës, Luqizës. Të lutem, jo, mund t'i them unë. Një sekond, një sekond. Alqi Bako ka qenë në detyrë. Arrestohen pasi e Dirama ju hedh gjithë postet. Ju kujtoj rastin Arben Ahmetaj, që është historia më e madhe, goditja më e madhe e SPAK-ut. E Dirama i hoqi drejtuesin, e hoqi nga drejtues politik të qarkut Vlorës, e kishte hequr më parë nga kryeministër, i hoqi postet në Partinë Socialiste dhe pastaj u mor SPAK-u me të. Vlen e njëta gjë për Vangjush Dakon. Të lutem shumë, vlen e njëta gjë për Ilir Beqen. Në gjykimin tim personal, njeriu i dytë më i korruptuar në Shqipëri pas Erjon Veliajt. Po të gjykimin e njerëzve më të korruptuar në Shqipëri e mban Erjon Velia, i dytë është Ilir Beqja. Në perceptimin tim dhe jo vetëm. Tani të më thuash që Ilir Beqja duhet të jetë ende Ilir, se një prokuror që quhet Edvin Kondili ka vendosur që për shkak të afilacionit tit majt, ka vendosur që Ilir Beqja të jetë Ilir, nuk jetë duke më thënë që SPAK po bën punën e vetë. Jo, Ilir Beqja duhet të ishte në burg. Duhet të ishte në burg. Nuk mundet që një njeri kaq i korruptuar, me çfarë ka ndodhur me koncesionin e çekapit, që nëse më thrisni një ditë, vetëm pra të koncesion ka historira të pa imagjinueshme, nuk mundet që ky person të jetë i lirë. Pra, duhet të ndajmë retorikën ndaj SPAK-ut, të cilën i bashkë gjithë mendimit tuaj ku nuk është e duhur, dhe unë besoj që Lirmeta është duke bërë një gaf trashanike në mënyrën se si i drejtohet kreut SPAK-ut, është duke bërë dhe një autogol të madh, nuk di kush ja ka këshilluar këtë lloj gjuhe, po në gjykimin tim është absolutisht e gabuar, por thën këtë, nuk mundet të marr a priori çdo veprim që bën SPAK-u. Nuk është e mundur që Erjon Veliaj sot të dalë dhe të ligjëroj me këtë lloj gjuhe, ndërkohë që duhet ishte në burg. I është arrestuar gjysma e bashkisë, po do të shkojë në burg dhe një pjesë tjetër e bashkisë, dhe nga ana tjetër ai rri krejt i pashqetësuar në zyrë. Po si ka mundësi që i quan koleg? Kë quan koleg? Prokurorët e Republikës, sepse na pëlqen apo jo, SPAK-u është institucion kushtetues